Nga mesi i janarit, 3 shenjat e zodiakut hyjnë në një periudhë të re romantike. Shenjat e prekura hyjnë në një kapitull më të pjekur në marrëdhëniet e tyre, ndërsa ato përputhen me realitetin. Pritjet realiste ju ndihmojnë të arrini shumë më tepër. Peshorja, janari sjell një ndryshim në mënyrën se si i qasin i dashurisë. Opozita e Diellit dhe Jupiterit sugjerojnë që dorëzimi mund të jetë shndruar në vetë mohim, dhe kjo nuk është diçka që nuk doni ta zbuloni, por është fuqizuese. Marrëdhënia juaj mund të bëhet më kumplot, ku shprehni atë që dëshironi vërtet. Mund ta ndryshojë plotësisht dinamikën, por ja vlen nëse e çon në lumturi. Kur bëhet fjalë për dashurinë, gjithçka ka të bëjë me respektin e ndërsjell, dhe kjo përfshin vetë respektin tuaj. Është koha për të filluar një fazë të re dhe të mrekullueshme në jetën tuaj. Ujori, opozita Diell-Jupiter sjell përparim në dispunueshmërinë tuaj emocionale. Kjo është e rëndësishme sepse megjithëse jeni miqësor, nuk jeni gjithmonë të hapur emocionalisht ndaj dashurisë. Mund të jeni të ngrohtë dhe të afroheshëm pa humbur individualitetin tuaj. Një situatë romantike mund të përmirësohet nëse bëni një përpjekje të vetëdijshme për të mos u dukur të distancuar. Kjo mund të forcojë një marrëdhënie ekzistuese ose të sjellë dikë që vlerëson si mendjen tuaj, ashtu edhe zemrën. Dashuria nuk e kufizon lirinë tuaj. Kur ndahet me personin e duhur, ajo e zgjeron atë. Peshqit, qëndrimi juaj ndaj dashurisë është i lidhur ngushtë me mënyrën se si ndjeni për veten. Kur ju mungon vlerësimi, keni më pak dashuri për të dhënat e të kaluarën, kjo ka ndikuar në marrëdhëniet tuaja. Nuk mund ta shtyni marrjen e gjërave si të mirëqëna. Është koha të kërkoni dashurinë që dëshironi dhe meritoni vërtet. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga Showbizi shqiptar.